Para gjysmë ore, unë kam dorëzuar këtë letër, 5 faqe, ku i kam përmendur një për një të gjithë këta 11 gjyqtarë. Po kupton? Të gjithë 11 gjyqtarë që nuk pranojnë të bëjnë detyrën. Ose që dikush i shtrëngon të mos e bëjnë detyrën. Kush mendon si mund i shtrëngojë një gjë? Po, unë ju diskut... Si që dalim në kokë tani, përveç pjesës procedurave, se ne kemi thënë njerëzit e dinë nga njerëz që... Këtu nuk ka nevojë për shpjegimet e mia. Fare. Të gjithë e dinë dhe e thonë me mburje, SPAK është vepër e amerikanëve. Ata paguajnë parat. Domethënë, ata paguajnë parat e kanë blerë drejtësinë tonë. Për ta përdorur për vete. Jo kupton? Në emrat e atyre, se harrova të thosha, është dhe Fuad Vjerdha. Fuad Vjerdha ka qenë në gjykatën e apelit dhe është i njëjti gjyqtar që në krye të një trupi gjykues prej 3 vetash ka fshehur dosjen 54 faqe dhe më ka vjedhur mua 400.000 euro. Direkt. Dhe ç'a bën? Në momentin sepse vendimi i shkallës parë ishte të kthehet sendi, që do të ktheheshin tërë personat që e kanë kërkuar sendin. Atëre. Po pa përmendur emrin tim. Dhe atje e kanë zhdukur dosjet e mia në gjykatën e shkallës parë. E kanë zhdukur këtu 3 dosje, 3 kërkesa. 2 kërkesa në shkallë parë, kanë zhdukur në gjykatën e apelit të radhën e parë me Fuad Vjerdhën, dhe Fuad Vjerdha në atë kohë që unë i kërkoja vendimin, sepse ai kishte lënë në fuqi vendimin e shkallës parë. Domethënë, unë duhet merrja direkt parat. Ai ç'a bëri? Një ta marr italianët edhe hyre dilse 6 meshi smurend 4 muaj. Dhe zjerë vendimin duke zhdukur dosjen. Po janë dash leka se ka qenë smur ndoshta. Po pra. Ke bo diçka të mirë. Tani prit. Për shkak të asaj dëgjoj më të bukurën. Për shkak të atij veprimi të zhdukjes dosjes, unë kam futur në një kallëzim penal shumë persona të gjykatës apelit, sekretaret e mbështetëtash, kancelaren dhe në radhë të parë Fuad Vjerdhën. Ç'a ndodh vëllai? Kallëzimin tim unë ja dërgoj me post policisë shtetit, po para se t'ja dërgoja me post, shkova në drejtorinë e policisë Tiranës, takova shefin e seksionit për antikrimin ekonomik dhe financiar, zotin Kreshnik Alimadhi, dëgjoj mirë, dhe Kreshniku më tha mua, mirë tha, do bësh kallëzim, po do bëj, thashun, po do t'ja dërgoj me post, sepse juve zakonisht thoni që ne s'japim kopje. Që unë bëja u dërgoj me post edhe. E dërgoj me post, si kjo që peti tani, me urgjencë, me dhe. Në datën 3 shkurt, ka vajtur dosja të 2025-ës, jo mirë. Tani, me që kjo nuk beri detyrën dhe fsheu dosjen fare, Kreshnik Alimadhi. Unë i bëj kallëzim Kreshnik Alimadhi tu në prokurorinë e Tiranës dhe për të mos u futur në detaje, në fund të kallëzimit, kërkoj 100 milion lekë të vjetra. Ati, Kreshnikut. Dosjen e Kreshnikut, dëgjoni tani, që fsheu dosjen e Fuatit, e merr në gjykatën e apelit, kush? Fuad Vjerdha. Këta janë të pabesueshme, to që ndodhin këtu janë të paimagjinueshme. Nuk mund të ndodhin as në vend të botës. Unë i bëj kundërshtim dhe e merr Alma Kolgjoka. Gjithë dosje me tëra provat që vërtetojnë se ky është në konflikt të rënd interesi dhe nuk mund ta gjykoj këtë dosje pasi është direkt i implikuar ai vet, direkt i kallëzuar ai vet. Ç'a bën? E merr Alma Kolgjoka dhe thotë, jo, gjërat janë normale. Nuk ka arsye që gjyqtari Fuad Vjerdha të japi dorëheqjen. Alma Kolgjoka në SPAK, domethënë në gjykatën e posaçme. Të tërë, pazar. Ata ja kam shkruar unë kolegjes. Prokurore, gjyqtar, po shesin dosjet. Ja kam shkruar troç. Këtë ta kemi dhe si titull. Po pra. Prokurore, gjyqtar, po shesin dosjet. Po shesin dosjet. Dhe çka ka ndodhur? Dhe prandaj ju bëra një thirrje në një video timen dje. Protestuesve, po ja u bëj edhe që këtu. Kërkoni të hapen gjykatat. Të mos merret asnjë vendim në dhomë këshillimi. Sepse pikërisht ky është kyçi. Ata marrin vendime dhe ti shikon vetëm në fund që fitoi Angjeli apo fitoi Altini. Po se qa, se kysh, se tek, se qa ka brenda, se qa s'ka, se ka qenë i rregull, se s'ka qenë i rregull, nuk do t'ja di njeri. Se ti s'mund ta dëgjosh. Dërsa po të hapet gjykata, të bëhet verifikimi i dosjes në prani të personit të interesuar dhe
domethënë prokurorit që ka bërë hetimin ose që s'bën fare hetime, fare. S'pak s'bën asnjëherë hetime. Kur çoj unë dosi 0 hetime. E kupton? Bile sa për t'jeni edhe për këtë seancë që kam qenë dje, një person i dënuar nga ajo gjykat, thyen vendimin e gjykatës, dhe qa bëjnë, në vend që ta marrin të arrestojnë, sepse ai ka thyer vendimin e gjykatës, është akoma në provë, e kupton? Ata qa bëjnë e dërgojnë dosje në Tiranë, në prokurorin e Tiranës. Pse? Që të mos bëjnë veprimin, që ta marrin në mbrojtje, që të gjenë yçkles, jo po kështu, jo po ashtu, jo po kështë e faj, jo po s'kështë e faj, jo po prova ka dhenë, jo po domethënë gjithanë marifetesh. Ky është qëllimi. Ndërkohë që ligji procedurial, domethënë kodi procedurës penale nenet 470 dhe 471, thot, gjykata që ka dhenë vendimin është ajo kompetente për ekzekutimin e vendimit. Domethënë, nëse gjykata e Tiranës jep një vendim, për të ekzekutuar ky vendim është përgjegjësi gjykata dhe vendimin e ekzekuton prokuroria e Tiranës. Nëse SPAK-u domethënë gjykata e posaçme ka dhënë një vendim, i vetmi institucion që ka kompetencë për të ekzekutuar këtë vendim është SPAK-u. S'mund të jetë një tjetër. Po. Të kuptoj. E kupton? Ndërsa këta i ngatrojnë qëllimisht letrat. E kanë rutinë këtë. Dhe qa? Sepse këta të tërë e dinë që nëse Angel Luka merr 5 lek, i merr të tërë 5 miliardët me të atyre, jo me tonat. E kupton? Këta, domethënë, kjo ashtë pengmarrje. E kanë filluar italianët që atje kur morë mua peng, në kundërshtim me vendimin e gjykatës më hodhën këtu u betuan që të më shkatroni me çdo formë dhe në një farë mënyrë ja arritën sepse më shkatruan familjen, shoqërinë, punë, para, më thënë tash jetën 18 vjetë të tmerrshme, ndërkohë që duhet ishin më të lumturat dhe jetës time, dhe bëjnë çdo gjë që emrin të mos përmendet as gjikundi. Edhe ai Genprogmi e shumë të tjerë si ai atje në protest e kanë këtë qëllim. Që gjithsesi të mos më hapin mua rrugë. Si qëllim? Po pra, janë të instruktuar që çado që të bëhet, mos lejoni që Angel Luka të dalin atje. Ka lidhje Genprogmi dhe të tjerë me këtë gjë? 100%. Edhe njerë, kuptoni një gjë, pushteti i shqiptarëve nuk është i shqiptarëve, të paktën deri më sot. Po, këtë e shohim. Dhe të tërë kemi pranuar që të tëra palët po mundohen të kapin pushtetin. Apo jo? Po. Dhe njëra nga arsyet kryesore është që të kapin pushtetin që të mos e lënë pushtetin në një dorë që është plotësisht e pavarur.